Mais je parle encore avec mes lettres. Je vais comme dire. Ah, hein? J'ai tout pour toi. Pariaba. Kahina, malade, kahina. T'es déresse, parahina. C'est. T'es lancé le coca comment? Pour deux, comme ça, il est peut-être dans le stuff, ça. Scorpte, hein? Musulman wala gun. Musulman bien, j'ai pas ta mire. Tiens. Gandoria, c'est une sang bobe. Dot, c'est quoi trop dans ta zemras. N'y a pas. Pas d'homme vraiment, mais mort pour ta. Je suis de cette fois, t'as bout de choki. Ma bobe, je suis un grand gomme comme fmi. Aïe, bobe, je suis un vrai pour te porter de foi de vin. Si un. Attends, je vais te donner un bobe, c'est bobe, mais pour te foi de vin. Si on te pour le foie de l'adolien. Yo, hein? Yo, que tu aimes pour le. Que tu aimes pour le. Pire d'olien, pire. Non, je t'en vais. Regarde, tu as ton pire, que pire. Ouais, pire. Pire. Oups, zoste. T'es bien, t'es pire, t'es au pape. Bravo, bravo, d'olien. Attends, mon sarro, capé, n'y en a fait, tchète, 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 corrica. Tchète, c'est un pape. Tchète. Tchète. N'y a tchète pas que tu donnes. Tchète, au pape. Tchète, tchète, d'olien. Tchète, hé, je me sens. Pomir, non? Je t'as musique, je musique. Je t'as pomir. Atë bëtë se unë e mjeli njës dhe s'pi mjeli lëpë, po që e të fëllë botë. Që e lëpë, ajo është Belinda, është e Huja, është e Mire. Hello, Belinda. Kjo është e Kosovës, mas shumë të që të mërë që kjo. Por Huja se Kosovët pas promi, i pëshon shkëllëm edhe dirë. Po normal se Kosovës e botë, lëpë e hëjitënë. Ej, hajrosh, hajde, hajde shkoni në shkollë dhe mësoni si duhet, a? Mësë mësoni aty që keni periardin për majmunit edhe të bëni majmun laqe në shkollë. Ti zhgala vetë një banga duke shkruar dhe emine, Melindes, Tajnes, Adrian Mërinis e tjere. Hajde, hajde, hajde. Po keni mos të gjeni, bre? O, këto e kanë ndru me kompira, bre, tonë këto. Me bo, qa me bo, oj, shos një, më do që një, he? Po shkaj në bibliotek. Bëri me ku po shkan. Se po kesh? A be, ja be, po di qish adhe në te libre se te me kibi pizza që... Po me kje bo ho? Të më falë shëpër. Kjo hajrush nuk ish normal, krejt kish lujt, para me not të në rrugën, unë altë edhe i kësër ke kire ca orë po shkojnë. Paskal që mu steqet, ko ke boj allë që mu ka në zanë që teknikës. Krijt më rëbu da allë ish botën në rrugët, e që shë ki... Kimin e shtinës së pranverës, fëllënzat fillojnë fluturimëthi për të kërkuar në ngrohtësinë tësin e kësaj shtinë të bukur. Ikusisht fëllënzat mund të fluturojnë. Pajtesa në ajullë që apatën fëmit promë të natën të kojtë metë në i kanë qita, ajo ka mollojnë atë hamdia, që apatën? Ju e nëmë bë balia l... Me shpërdhij, hajtë! Po, zamra, një zamër veç mos hargjë, pare për diçka që e kinë shpe pa pare, adin, kuplomi. Yes, ko me bli, se në tisha, gjithçka ko me bli. Pande, pande, pandemi, shumë martesa i kina hatuti, e shumë fmi i kim shenë shpi, neve shpirti në kinë zi. Së dëtni, se më keni mu, si me konë vetë. Po, që? Po mdo këtë hongra, unë një pjomë se gjithë e hoj para. Haj pjagusën mamina, qështë ju vjenë mare të poshtëri, qëta shune që unë atë, shko i pështim ftyr të poshtëri. Budalica njerë. Qa më the? O be, Bob, se më shiti guja. Më si për të të bo për i me se
Më shiti guja, qeni të menohë, bo për ti shpejt e shpejt, pali me nera, bo për që. Sës, për mërë. Oj, nëmë, thire boba. A për më lëftani një me? A, ti pa të lëftu ka gjë, po këti morë merita, ta? Kush janë merita, Jack? Shoqet fakultetit, roba. Ani, shoqet fakultetit, ajtë se pedi se za vendës ministri nuk e ka kry fakultetin, mas pari që e më konë shoqet fakultetit, atë kime po, kime po, vëtësat këmë, atje kime po.